që të mbërrish në këtë lloj ligjërate që mbërriti Rama, si në parlament, po edhe në atë videon që pam, duhet të bashkohen shumë element. Po. Kjo nuk mund të ketë arsye vetëm një shkak. Ati janë grumulluar shumë rrethana, shumë probleme. Dhe vetëm rrugdalje që ai rëndom e përdor është anashkalimi. Kësaj radhe anashkalimi ka qenë një teren shumë të rrezikshëm dhe me shtërzim shumë të madh. Shiko, duhet të jesh aktor që të bësh atë lloj interpretimi, ndërsa ai e ka natyrale. Arsyet nuk i dim sepse kjo kërkon njohje të posaçme, si nga ana politike, mjekësore janë shumë element në mes. Qartë. Por që duhet një ansambël rrethanash që të ndodhë kjo situatë. Faktikisht unë them që duke nisur që nga parlamenti, Zoti Rama ka lajthitur në objekt. Zobën të lajthitur Ka lajthitur në në objekt, objekt. sepse objekti i debatit të ti është opozita dhe kryetari saj. Sali Berisha është një deputet të cilin, i cili është këthyër si a bezja e kuqe për demat e politikës shqiptare, dhe sa herë që shikojnë atë bezën e kuqe, tërbohen dhe sulen. Këtë rol ka luajtur Berisha dhe këtë e përdori dhe kësa e radhe Rama. Por, në debat me Berishën, a i nuk mund të prodhoj më politik, nuk mund të ketë më rendiment për ato kompetenca që ati i jep ligji dhe ato detyrime që i ngarkon ligji, si kryeministër. Nuk po flasim këtu për individin Edi Rama, po flasim për kryeministrin e një vendi. Certo. Dhe duhet të matemi 20 herë kur të flasim. Batutat nuk janë për kryeministrin, për kundrazi, kryeministri kësaj radhe dhe mbas gjithë këtyre ngjarjeve të rënda ligjore, si thot media, se prokuroria nuk flet, do të ishte më serioz se kurrë. Sepse këto nuk përballohen Nëse, a ishte një më. monolog shumë serios. Kush? A i që sa vë pa. monologu i tij. Wow. Nëse Do ma i ishte një... është. Shiko, shumë vonë që Rama të bëj Si se viktimën. fali dhe me E politikë kuptoni e çka ka ditës. bër? Rama aty bën viktimën.